mundi me dëgju edhe zhurmën tash kur ndezës se si bën. Kjo do më thonë është aplikacioni. Përshëndetje gjithë nga Animoxi. Në këtë video do ta shihni instalimin edhe montimin e një prej sistem sound më të mirë në botë. Kjo do më thonë është sistem sound i cili quhet Thori. Një nga veçoritë e këtij sistem sound Thorit është se mundet mu instalu në të gjitha veturat e mundshme, pa marr parasysh se sa kubik është kerri, qoftë 1.0, qoftë 2.0 apo 3.0. Funksionimi i tij është njësoj në të gjitha veturat, sepse i gjithë është elektronik. Montimi dhe instalimi i Thorit ka përfunduar, tash do ta shohim aplikacionin dhe funksionimin e tij. Mundi me dëgju edhe zhurmën tash kur ndezës se si bën. Kjo do të thonë është aplikacioni. Ja, do të thonë aplikacioni dhe llojet e zërimeve të cilat i ka. Shkojmë pikë sporti ta provojmë C63-in. Kjo është zhurmë e C63-it Mercedes. Shkojmë ta provojmë S63-in. Këto do të thonë janë zhurmat e veçanta të secilit model. Kjo është Mercedes G63-i. Gjatë vozitjes këto zhurma dëgjohen edhe pak më shumë. Kjo do të thonë BMW M4. Zhurma BMW M4. Pastaj kemi zërimin e Porsche-s Panamera. Pastaj kena zhurmën e Ferrarit. Pastaj kena zhurmën e Audis R8-shit. Pastaj kena RS7-shin. Pastaj kena një lloj zhurmë të cilat e kanë pas makinat e vjetra. Mundim me dëgju edhe prej afër. Këtu kena edhe një lloj zhurmë interesante, është si jet fighter, sikurse aeroplanat luftarak. Këtu dhe me thonë ishin të gjitha llojet e zhurmave të cilat mundeni me i provu ose me i lonë të cilat dëni. Pastaj se cila zhurm i ka këto settingsat e vetë të cilës mundesh mi alon zërimin matë madhë, matë vogël, zërimi qytetit, zërimi në rrugë larta e tjera. Montimi dhe instalimi i Thorit përfundoi. Në video në radhës do ta shihni ndërrimin e stopave të thjesht në stopa me LED. Ju faleminderit shumë.